Kur vegimi u rrit dhe ne krenoheshi me të, pasi që ishte shembul i mirë për ne dhe nuk po na humbte në asnjë mënyrë kujdesin që ja pa të ofruar, u shfaq ajo që më së paku e prisnim. Kush kishte menduar se do të mund të ndodhte ajo që ndodhi? U paraqit nëna e vërtet e vegimit tim. Një pasdite prilli e vitit 2001, dëgjova tek i Biezilës dikush. Kur hapa derën, pash një grua rreth të 40-ve. Ajo kërkoj që të bisedonte me mua, dhe unë me respekt e pranova të hynë të brente. Vegimi ishte në provat të shfaqjes, kurse Adili në punë. Ajo e filloj bisedën në këtë mënyrë. Zonjë, kam ardhur këtu të ta bëj me dije se unë jam nëna e fëmijës që keni rritur. Përgjigja ime ishte e prerë, sepse këto fjalë më ranë si thikë në semër. Gjdoni të thoni me këto fjalë, asë që tjetër, pos asaj që ai është i imi, më ktheu. Edhe pse në ato qaste më duke i si kur qeli po binë të mbi mua, nuk fillova të kundështoja me brutalitet, por kërkova nga jo që të më sqaronte më detajisht se si është ka që sigurt për këtë. Për të më dëshmuar të vërtetën, ajo nuk nguroj të nxjerrë në shesh edhe turpet që kishte bërë. Unë, tha, kam qenë një vajzë që i pëlqej aventurat, kam pasur 2-3 afera me meshkuj, para se të njësha me babane fëmijës që e rritët ju. Ky nuk ishte qëllime serioze me mua. Sa isha në lidhje me të, unë pas kam betur shtatëzën, gjë këtë që nuk e kam vërejtur. Kur e kuptova këtë, i tregova dëshnorit, por ai nuk donte ta pranonte asë si fëmijën, kurse unë vendosa që të mos e hiqja, duke menduar se në këtë formë ai do të detyrohej më të mos të më merrte për grua. Por kjo nuk ndodhi ashtu siç planifikova unë. Atëherë unë e linda edhe ai më bindi që ta braktisja foshnjën dhe e bëra këtë. Pas disa muajve, unë prap vazhdova avazin e vjetër me po të njëjtin mashkull. Dhe sërish pas një viti e gjysë më mbetë shtatëzën. Më në fund, ai u detyrua të më pranoj për grua. Tani kam 4 vajza, por nuk kam djalë. Ajo donte të më merrte vegimin e moshën 16 vjeçare. Iku e mallkuara duke më bërë me dije se herët avon vegimi do të jetë në anën e saj, në anën e prindërve të vërtet. Nuk dija se si të veproje në ato momente, po dridhesha e tërë nga i ftofti që ma përshkon të trupin, kurse në brëndësi me ishte ndezur një flakë e madhe. S'mund të përqëndroshe, më kishte kapluar nervosa. Ora e drekës ishte afruar, Adili dhe Vegimi arritën si zakonisht në orën 14. Që të dy, më njëherë vërejtën shqetësimin tim, edhe pse mundoshe të mos jetoshe, së paku djali të mos më jetonte. Isha në halë të madhë, që të bëja, si të veproja. Adili ti tregova, edhe ajo brengos, mirë po, si që thoshte, ka zgjidhje këtu. Unë fillova që t'ja reduktoja daljet Vegimit. Pas 2 muajsh, nëna e tij prapu paraqet. Kësaj radhe së bashku me burrin e saj. Nuk i pranova, o ambylla derën dhe ata shkuan. Të nesërmë në mëngjes, më është paraqitur në telefon dhe më tha se do të ndalë atë në rrugë dhe do t'ja rrëfej historinë fije për pe. Unë u tërbova tërsisht, po kalojë në periudhën më të rëndë në jetë. Dilema që po sillej rreth meje më bënte të luaja mendsh. Megjithatë, ishte Adili ai që nuk më linte të dilja jashtë kontrollit. Më në fund, vendosëm që vetja tregonim fshesim të vërtetën vegimit.
ishte vështirë për ne, se si ti tregonim, se nuk ishim prindrit e ti. Mirë po përballëm me të gjitha, sepse nuk ishte rrugtarje tjetër. U detyruam t'i thoshim të vërtetën. I treguam tërë rastin e ti, se ku e kemi gjetur, dhe se fundi që është paraqitur nëna e ti. Ai çante më të madhe, as nuk mund të përmbashim as ne. Ai nuk donte ta besonte këtë. Kurse pa pritmas, vegimi duke dënesur, më hodh në përqafim duke thënë, se vetëm ju jeni prindrit e mi, ju. Këto fjali përsëriste pareshtur. Deri në atë ditë nuk jam friksuar për faktin se ata do të më rëmbejnë djalin, por mendoja se ai do t'u kthehet prindërve të vërtet. Kështu thoshte edhe Adili, nëse ai vetë u kthehet atyre, atëherë ne nuk mund të ndalim. Vegimi insistoi që të shkonim në shtëpi të prindrit, kurse unë e kundërshtova. Mirë po, pasi nuk doja të mbyllja urrejtjet të prindrit e tij, atëherë shkuam. Ai u përshëndet me të gjithë. Nëna e tij filloi të lëdhatonte, kurse Vegimi ia hoqi duart dhe me maturi u drejtua, duke u thënë se ata nuk ishin prindrit e tij, përderisa e kishin lënë në rrugë. Ju lutem, mos më beznisni as mua, as familjen time, u tha ai dhe dolëm së bashku. Ata përsëri mbetën duarthat e me gojen plot duke më sharë, kinëse të gjitha këto ja kam ngulitur unë në kokë. Edhe pas kësaj, ata prap kanë insistuar, madje me polici, por në fund vendosi drejtësia dhe vetë Vegimi, i cili ne në konsideron si më të shtrejnëtit në botë. Dikush mendon se të tila gjera mund të ndodhen vetëm në botën e filmëve të krijuar nga imaginata. Jo, këto janë raste edhe të përditshmëri son. Thot zonja Vjolca, nëna e Vegimit, fëmijës që ishte braktisur nga prindrit dhe pa mëshirëshëm e këshin lënë para dyve të gjamis në vitin 1985. Së ndërruar dhe gjuat pra një rëfim te për të rënditës, dhe me siguri tani të gjithë besoni se gjëra këtila ndodhin edhe në realitetin tonë kosovar. Por si të qoftë, kjo rëfim me gjitha të përfundoj me happy end. Vegimi pra është me ata që e kanë rritur dhe edukuar.